Ciccia. Tentim rrët 8 metra atje dhe qëllon Damian Stojanovski. Boni e kërkoj topin e Rioni i cili luan për Olimpin dhe ndeshjet e cilës si vjet në artë moshën do të keni mundësi t'i shikoni. Aba Liga prej si vjet me e po që në anën tjetër treshja Damian Stojanovski.